Ky është momenti i arrestimit të Armand Ndrecës, vëllait të deputetit socialist të Lezhës Eduard Ndreca. Ai u prangos të mërkurën në 10 prillit nga Blut, pranë një servisi në qytetin e Lezhës. Në video vihet rre momenti kur Ndreca i veshur me një bluzë ngjyrë blu prangoset nga forcat e policisë. Ndreca është arrestuar me dyshimin se është përfshirë në kultivimin e kanabisit pas një operacioni antidrog ku gjet një stan në shtëpi Bari për ndrecën është shprehur fleta e arrestit të bashkë me dy personat të tjerë, ndërsa ditën e nesër më pritet që të dalin para gjykatës për të njohur me masën e sigurisë. Arrestimi i vëllait të deputetit socialist erdhi pas një hetimi disa mujor të policisë së Lezhës për kultivimin e kanabisit në pyjet e Kashnjetit, po të mërkurën në pranga ra dhe kunati Armando Ndrecës, Armel Nik Dukaj 27 vjeç dhe Elvis Shpellzaj 28 vjeç, ata u kapën në stanin që kishin përshtatur si shtëpi bari.